Në 15 tetor Shqipëria do të hap negociata me BE-n për kapituese me lor. Mësohet se të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian, përfshi Greqinë, kanë dhënë dakordsinë që në mesin e muajit të ardhshëm të zhvillohet konferenca e dytë ndërqeveritare. Burime pranë parlamentit bëjnë me dije se në datën 2 tetor qeveria shqiptare dorëzon në Bruksel pozicionin negocues, dhe në datën 15 tetor do të organizohet konferenca e dytë ndërqeveritare. Në procesin e negociatave për herë të parë është përfshirë edhe parlamenti. E kryetarja e Komisionit të Integrimit, Jorita Tabaku, njoftoi anëtarët e këtij komisioni që negociatat për kapitull themelor do të zhvillohen në mesin e muajit tetor. Ndërkaq Tabaku ka kujtuar të gjithë anëtarëve të komisionit se dokumenti i pozicionit negocues të qeverisë shqiptare është konfidencial dhe secili prej tyre ka firmosur deklaratën ku angazhohet të mos e publikojë. Shqipëria hapi zyrtarisht negociatat për antarësim në BE në korrikun e vitit 2022. Prej atij momenti, gjithë shteti shqiptar u përfshi në procesin e shqyrtimit analitik të legjislacionit, të njohur ndryshe si screening. Pas kësaj, vendi ynë ishte gati për të nisur bisedimet për klasterin e parë, ose thënë ndryshe për kapitujt themelor, të cilët quhen kështu pasi përfshin çështjet më të rëndësishme, nga shteti ligjor, reforma ndrysi, tek zgjedhja demokracia, por edhe ekonomia. Edhe pse Shqipëria ishte gati për të hyrë në këtë fazë të re bisedimesh, rruga u vështirësua për shkak të vetos së Greqisë dhe ngërçit të krijuar për shkak të arrestimit Alfred Bellerit, minoritari që fitoi bashkinë e Himarës, por që u dënua për korrupsion zgjedhor. Me sa duket, ky ngërç është kapërcyer e në mesin e muajit tetor, Shqipëria do të ulet në tryezën e bisedimeve me Bashkimin Evropian.